Ngjarjet e fundit të ndodhura në Durres kanë shtuar vëmendjen e uniformave blu, të cilët kanë zbritur në terren për monitorimin e situatës. Autoritetet policore kanë bërë që të shtohen kontrollit me qëllim kapjen e personave në kërkim. Në tre komisariatet e qarkut Durres, përkatësisht Durres, Shijak dhe Kruj, kanë nisur zbatimi një plani masash. Si pasoi, janë shtuar kontrollet në rrugët kryesore të qytetit. Konkretisht, mbrëmjen e së martës, policia e Durresit në bashkëpunim me forcat e ndërhyrjes së shpejtë kanë ushtruar kontrolle në disa automjete. Objektivi tyre kanë qenë personat e shpallur në kërkim apo ata që qarkullojnë me armë pa leje, pa përjashtuar problematikat e tjera.